Kalimi i palishëm i qytetarëve të ndryshëm drejt vendeve të Bashkimit Evropian nga efektiv të policisë kufijeve dhe migracionit në Rinas u zbardh falë zbërthimit të telefonit të Eneo Sulejmanit, i cili është arrestuar se u kap me 1 kg kokainë disa javë më parë, por rezulton se është edhe pronari një agjencie udhëtimesh. Sipas prokurorisë, Sulejmani në bashkëpunim me 8 efektivët e Rinasit kalonin drejt vendeve të BE-s qytetar kundrejt rishfetit nga 50 deri në 500 euro. Në kërkim mbetet efektivi Briken Terziu, ndërsa gjykata ka vendosur masën arrest shtëpie për 3 efektivët, Sokol Xhika, Aris Drini, Ermal Mesi. Detyrim paraqitje është vendosur për 4 të tjerë, Enki Saliaj, Argil Hasa, Ylli Prenqi dhe Reishen Tolli. Ndaj 8 efektivëve rëndon akuza për vepën penale shpërdorim detyre, ndërsa Sulejmanit i shtohet edhe një akuzë re, korrupsion aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Sipas AMP-s, 8 punonjës të tjerë policie pohetojnë në gjendje të lirë, të dyshuar si të përfshirë në të njëjtin aktivitet kriminal. Ende nuk dihet se prej sa kohësh efektivët e policisë në bashkëpunim me Sulejmanin e kryenin këtë veprimtari kriminale, por hetimet në tyre ka nisur prej kohësh, nga ku është faktuar se për periudhën mars 2023, mars 2024, Sulejmani mbante kontakte të vazhdueshme me kontrollorët e policisë kufitare, të cilëve u dërgonte të dhëna dhe dokumente udhëtimi të personave që nuk u lejoi udhëtimi drejt vendeve të BE-s, konkretisht persona që ishin kthyer në kategorinë deportiv dhe u ndaloi hyrja në vendet e BE-s, të mitur të papajisur me prokurorën e prindërve apo persona me masa sigurimi personal. Ministri i Brendshëm Tauland Balla përshëndeti arrestimet, ndërsa i kërkoi agjencisë mbikëqyrjes policore të forcoj bashkëpunimin institucional me SPAK, prokurorit e juridikcionit të përgjithshëm, agjencitë e tjera lizbatuese, si dhe partnerët ndërkombëtar, për të garantuar standarde të larta të integritetit dhe pastërtisë së figurës së punonjës të policisë.